Ma shumë dashëm, sot është dita e flamurit, dhe të gjëllurit. Strategut ma qishë madhe, dita e 6 prilit të një mëjtësh, ku luftetarët e hotit pushtun majën e bratilesh, dhe një gjëllosh luri gëti flamurin ku që zhe në fërshit majës dhe qishin. Jam sot me ju si shqiptar dhe po të nderue simbolikën e të ditësh për në qenë bashkë në lutje e festa edhe për respekt ndaj hynores, që pas fjallëve që në palit apostull nga Jerusalemi e rrëthe për qartë deri një liri. As me tepër ku këto lutje bëhen Shqip edhe për Shqiptarët. Kryengritja e Malqis ishte vazhdimësi e kryengritjeve anti-Osmane në Kosovë 1908-1910 dhe i paraprevë ngritjes së flamurit në Vlorë nga Ismail Qemal Vlora, që dhe shpallës së vetësisë së shtetit Shqiptarë në 1912. Sot kur kujtojmë 108 vjetorin e Malqis dhe me i përmend prishit që i prinë asaj, Denxha Lulin që i priu hotit, Det Nik Martinin e Grudhes, Dot Preqin e Kastratit, Pal Lucin e Kelmendit, Gjon Lucin e Vuklit, Gjon Sokolin e Nikqit, Tëm Nikën e Shkrelit, me Vespendin e Shales dhe për tash Zekën e Kojës. Për me dit se kush jemi ne Shqiptarë dhe me i njoth rejet tonat thella në histori, duhet me kujtu lidhjen tonë që mi ishi me thonin, sepse atë botë autoritetet osmane u shpërndanë Shqiptarëve mësliman të tyre trevave rrëth 4.000 anë për me nëzit në konflikt në me Shqiptarëve, njëjtit gjak. Por, popullësia Shqiptarë e besimit mësliman i priti me shpërfidhe këto propaganda, si që shpërfidhe gjithë histori së re për qajet në Shqiptarëve. Toleranca unike në dërfitarët e Shqiptarët dhe solidariteti ishin dhe mbetën norma simbolore edhe mënyrë dominante e bashkëtesis mes njerëzve dhe komitetet tërë botës moderne. Kjo dëshmohet se shqiptarët e krishten e musliman identifikohen me të shenjtën Nënën Tereshë. Duke rujt kodet e jetës të parve për shpinë e shqiptarit që është e Zotit, e mikut dhe e shqiptarit, si për kujtimi i përpjekjeve tona ndërshekuj, ne arritëm të ruajmë identitetin tonë dardan e arnor, dhe të bajmë mishë në lejë për te Atlantikut dhe këtë në tokën Amerikane. Dhe sot i madhe i vogër shqiptarë ku do që janë, për dit angazhohen për vazhdimësinë kultivimin dhe thellimin e miqësisë për hershme me SBA-n, pra me kombin bujar Amerikan. SBA dhe aratet e saj, Europian mbështetën lirat e përbashta për andaloj genocidin Kosovë. Për këte shqiptarët ku do që të jenë, përjetësisht janë me njësë Amerikës dhe Amerikanëve dhe ata e ndjenë që obligim shpirtëror të jenë përjetësisht ka tyre si një kondë Euroatlantik. Duke e dëshmu këtë moment në këtë tempu të zohit dhe një rrëvë që fletë Shqipë, sot nuk mundëm e të mos përmend martirizimin tonë që nga koha e dagarisë antike, Shën Florin e Laurin nga Ulpiana afër Prishtinit, martirizimin e të krishtenëve në regjimin komunist e deri në Kosovën e sotme, duke mbrojt tokën e të parve dhe identitetin tonë përëndimor për mes sakrificat të mëdha në çdo çep të thellë dhe pikërisht këtë ditë po i kujtojmë martirët e Kosovës masakruar 20 vjet më parë. Luftarët shqiptarë të lirisë gjitha kohërave, deri të UÇK, janë shqiptarët tonë dhe vetë historia jonë. Ata janë gurët e themelit të kësaj shtëpie të përbashkët, që ka shekuj që përmundohemi t'ja qeshim kulmin e përmbi flamurin e Gjeshka Sjotit, heroj të në komtar që ishte dhe vazhdo në mbedet shpirt unifikues i njerëzve dhe kahinave, si dhe frima jone shajt që na lidhë përheshme përëndimin djesët dhe nesëm. Lavdije përjeshme gjithë brezave të luftetarve, shqiptar, hiri i hyur, qofë në ju. Modre dhe vazhdo, nëse banë, dy tre fjallë për ata që kanë linë to, që flasin Shqip, po pashtu kanë dëshirë me ndëgju dë fjallë në anglisht. It's my great honor to be all together tonight. We are brothers and sisters, we are Albanians, and I'm very proud to be an Albanian. I myself am from Gjojan, and that's the Chan region, and we name ourselves, or we call ourselves, Dugajini, but Dugajini of Kosovo. I have grown up as a child, like at this age, always
hearing stories of the dignitaries, of the great fighters, of the great commanders, of the people who are unique, people from Marcia Mare. So I grew up with respect for people from Marcia Mare. All times, Albanians, more than 100 years ago, we lived in an administration, and it was divided in vilayets. However, all those vilayets, they had a headquarter somewhere else. Today, I'm proud to belong to people and to a nation that not only loves each other and stands strongly together, but as well they know where they belong in the world. We are a nation that belongs to the world, led by United States. United States is our leader. I believe we fit together. Albanians are loyal. Albanians are people of pride and honor. And in our difficult times, there was a great nation that stood with us during Kosovo War, when brothers and sisters of yours, when children was in need, the United States stood for us. That's why I please you, I beg you, all of you, let's never forget that. In our difficult days, there was this great nation that did stand for us. And let's keep this friendship forever, and let's help this friendship. I have arrived here, I'm only Prime Minister of Kosovo, but I feel Albanian, and I believe my feelings are the same of people in Kosovo, in Albania, in Marcia, in Macedonia, North Macedonia, no, in Prishtina as well. So all of us, we are very proud of our history, of our dignitaries of the past, and especially of a great hero that we are paying our respect tonight, of Dedje Luni, for the fact that the flag, this flag, red and black, with an eagle, came back after centuries, representing Albanians, and that's happened in today's day, 1911, in Marcia Mare. So, God bless Albanians, God bless United States. Pre-ending my presentation, I had the honor as Prime Minister of the Republic of Kosovo, on behalf of people of Kosovo, to present the medal, this medal is named Jessica Sioti Skanderbeg, to the Albanian community, to the Catholic Church that is hosting this event tonight. So it will be my honor as representative of the Chiesa Cattolica in Torres in Poli to show up to pass this decree. Thank you.